Heidi Bati dhe Romeo Veshaj janë çifti më i përfolur i momentit. Së fundmi, ajo ka zbuluar se po pret një propozim nga Romeo në mënyrë që të realizojnë dashamën e tyre. Çifti i cili u njeh brenda shtëpisë së famshme, po përjeton një romans dhe të dy duken më të lumtur se kur. Heidi tha se ka takuar familjarët e Romeos, ndërsa së shpejti pret që të stabilizohen. Ne nuk ndajemi dot nga njëri tjetri. Fakti është ky që punën time, nga që gjithmonë kam jetuar në shtete të ndryshme, nuk i kisha rënjët kaq të futura në Itali, një lloj si Romeo këtu. Unë ndaj më tepër tek Shqipëria, më thot gjithmonë Romeo, po sikur ndihem shumë më shumë se dashuruar. Ne kemi shëruar njëri tjetrin në maksimum. Ne jemi shumë një lloj në shumë aspekte dhe ishte vonë. Poezin që hodha në Instagram e kam pasur frymëzim të momentit, e nga vendos këngët vlonjate, kam qenë për drejt të gjyshit e Romeos, jam kënaqur me ta, i dua shumë, jam shumë të ëmbël. Të keqen e në më thoshtë të gjyshit e Romeos, familjarët ende nuk kanë ardhur këtu, por do të shkojmë së shpejti atje. Dasma nuk është në dorën time, pres propozimin, dhe këtë roja jo.